Pse s'po bëj krejt burra edhe gra, edhe gratë mu bo burra e me ik krejt ju. Krejt çka jeni që 23 vjet me na lon rehat. Po, ne po pres një shembull, po pres një shembull me bo media të parë. Cilat media? Me shku une. Po na po flasim me njerëz të njëjtë. U kry, unë jam që 15 vjet e 3 muaj. Ti merr pare bashkë me shokë tu pi tatimpagusve, edhe s'boni kurgjo, unë nuk marr pare pi tatimpagusve, po çoj tatime në shtetin për mi marrë rrogat ju. Ky është dallimi. Na, na, unë besoj në këta që po thotë, sektorin privat. Po se kom zgjedh. Mirë, unë thash, pse s'po shkoni ju krejt, komplet, 23 vjet Do të përcjell. Krejt me një anije të madhe, ju munis, po baki ju vi ju hekja të mutuse në midis detit. S'mujna, s'mund.